First of all, bullet number one. Së pari, pika e parë është që e ndjej sërish që kemi probleme. Prandaj edhe unë vë veten sikundër me ju që ne kemi probleme me partitë opozitare. Dhe në vitet e fundit që kam marr pjesë në situatën politike shqiptare, gjithmonë e shoh që PD-ja ka gjithmonë probleme. E dyta, pra po flasim për problemet e PD-s dhe nga ana tjetër po flasim se sa fuqi ka Partia Socialiste që prek situatën e skenës politike. Pra, kjo nuk është një pamje normale për një vend. Sërish, kemi po të njëjta çështje. Pra, po Jonida, besoj se ke të drejtë që është shumë e vështirë që të kesh pyetësor, që të kesh rezultate të qëndrueshme se që të tregojnë se çfarë do të ndodhë me Tiranën. Prandaj duhet të jemi shumë të kujdesshëm të kontrollojmë dhe të rikontrollojmë se çfarë ndodh. Prandaj nuk do të jetë një evolucion normal i figurave drejt zgjedhjeve të 14 majit. Dhe valet kryesore do të jenë ato të fundit kur do të kemi ngjarje të ndryshme politike gjatë ditëve të fundit përpara zgjedhjeve. Tashmë jemi të detyruar që të kemi pyetësor cilësor që të shikojmë se çfarë mendojnë banorët e Tiranës dhe të mos masim vetëm votat dhe shifrat dhe numrat. Pra, kjo krijon problemin në lidhje me pyetësorët. E kuptoj. Sepse, siç e dini, të gjithë ju në panel, që pyetja kryesore që njerëzit duan është përseja. Pra, duhet të kontrollojmë sërish përse ndodhin të gjitha këto. Dhe përse do të jenë ato dënash dhe shojnë pak më vonë. Është e vetmja mënyrë për të gjetur rezultatin në fund.